mesjeta, një periudhë historike, ku fati nuk vendose nga mbretër dhe mbretresha, por nga luftëtar dhe familje fisnike. Kjo epok fillon në shekullin 5, respektivisht në vitin 476, me rënjen e perandorisë romake të perandimit dhe vazhdon deri në shekullin 15 me zbulimet e mëdha gjeografike. Ishte një epok feudalizmi, ku pushteti ishte i përqendruar në duart e zotërve vendas dhe familjeve fisnike. Pra në aspektin shoqëror dallohet me krijimin e dy klasave, feudalëve dhe bujkrobëve. Një element tjetër i kësaj kohe është edhe dominimi i kishës në Evropën perëndimore. Në fillim të përbashkët dhe nga viti 1054 e ndarë në kishën ortodokse dhe katolike që janë dominuese absolute e gjithë jetës shoqërore, kulturore e politike në Evropë. Në këtë epokë historike, dolën në pa familjet fisnike të Shqipërisë apo trevave arbrore. Historitë të tyre janë një simfoni rivaliteti aliancash që kanë bërë jehon ndër shekuj. Kastriotët, Balçajt, Topijajt, Arianitët, Muzakajt e shumë familje tjera shqiptare skaletën emrat e tyre në historinë shqiptare. Por kjo nuk është vetëm një histori e grindjeve të brendshme. Familjet fisnike ishin më shumë se kaq. Ato ishin bastioni i fundit i mbrojtjes kundër valës së pa epur të perandorisë osmane. Sa i përket ndikimit të mesjetës në historinë kombëtare ose historinë nacionale, dikush mund të thonë s'ka pas kombe në mesjetë, sikurse që thonë edhe për Skënderbeun, pse nuk është hero kombëtar, kjo është një nocion dhe një shpjegim i atyre që nuk e kuptojnë historinë, për arsye se është e vërtet që kombet janë krijuar në periudhën e pas mesjetës, mirë po, ata jonë vetëm një transformim i asaj bërthame i ati populli që kishte ekzistuar dhe ma heret, prandej nuk është gabim që Skënderbeun ta quajmë hero kombëtar edhe pse ka jetuar në periudhën e mesjetës për arsye se populli shqiptar ekzistonte në mesjetë, transformimi i tij në kohën e re, në rrethanat e reja e merr nacionin kombëtar. Pra, kombet nuk kanë pikur nga qielli, po janë produkti i zhvillimit të historisë e pikrisht kombi shqiptar është produkti i atij popullit që e kishte nxjerr Skënderbeun. Kështu që e kemi në mesjetën shqiptare heroin kombëtar Skënderbeun, i kemi familje jetë feudale të Arianitve, Dugajgjinve, Jonimajve, Matrangajve, Topijajve, Balshajve, të cilët nuk dalonin fare nga fisnikria Evropës përëndimore. Pra, Shqipëria ose Arbria mesjetare ishte pjesë e nocionit kulturor përëndimor, deri me ardhin e përëndërisë osmane. Në këtë kontekst edhe trevat shqiptare, po edhe fisnikria feudale, për cilin edhe po flasim, është ndikuar prej përandorive të cilat e kishin shtrisë ndimin në teritorin e Arbërisë. Kështu që në fillim e kemi një fisnikri që da kishte tipare, kulturore dhe përdorte ato norma dhe regula që i kishin evropianet përëndimor, respektivisht Venediku, Napoli, Raguza, vendet e tjera, ndërsa pjesa jugore e Shqipërisë ishte ndikuar nga qytetrimi bizantin, përdorte në shkrimet gjuhën bizantine, ndërsa pjesa ndikuar nga përëndimi gjuhën latine. Por çka ndodhi në këtë periudhë 1000 vjeçare me shqiptarët? Pas shkatrimit perandorisë romake perëndimore, Balkani u bipopullua me shumë popuj të ndryshëm, barbar, si që ishin Vizigotët, Ostrogotët, Avarët e mas shumë të slavet. Fillimisht slavet, para se më vendosu, hynin e dinin, plaçkitnin, edhe të rriqeshin për te i Danubit. Mirë po me kohë, fillun edhe të vendosën. Gjatë vendosjes së tyre, pra fillimin e mesjetës, bon aq shumë të mere, sa që Prokopi Cezares, kur flet për këto, thot aq shumë u vra njerës në Iliri, sa s'kisht të kushti vëroste. E përmend edhe një detalj interesant, thot një general shumë të njoftë në Romak,
gjatë luftime e Zun Xhol. A ishte bile general shumë i njohtur edhe ishte pretendent dhe kandidat edhe për perandor. Mbas i Zun, i arjepen likurën e trupit edhe në fund e dogjen në hell. Këto e sjellit e tyne, vrasjet e tyne në fillim fillimit. Mbas saj kohë është një terë me sjet edhe për ne, se prej saj kohë shqiptarët nuk përmendin, jo pse nuk ishim, po nuk përmendin në dokumente fare. O shekulli Prokopi Cezares, është këto përshkrimit që i bo një shekullin 6, ma ndaj kemi të bëj me arbe, shekulli 7, 8, 9, 10, fare nuk përmendin shqiptarët. Për herë të parë përmendin të Ana Komnena, është qika e perandorit Aleksit, edhe ja kushton babes një veper, një biografi Aleksiada. Tu dola për shkak se për herë të parë përmendet shqiptarët përkasisht arbrit në veprën e saj, jo shumë po kalimsi për një ngjarje që ndodhi ndërsa aty, thot përmendet edhe Albanoj dy herë, kurse Arbanoj një herë, tri herë krejt, kalimsi, sepse ata morën krahun e kryengrecëve që luftoheshin për andorin bizantine. Krahas Ana Komnenës, mandej e kemë edhe Mihalja Taljoti, edhe ajo është një intelektuali asaj kohë, e ka shkru një vepër me emrin Historia, edhe ajo diku vitin 1080, bashkë diku këta 1081, që i përherë të parë, mbas shumë shekuj përmendën arbrit mesitar, mbas ati teri shumë shekullor. Edhe ky, pikrisht për këtë gjarin e një generalit manjakjes se ka pas, ajo vjen dorës dhe me marrë dursin, bën kryengriti kundër Bizantit, edhe këtu përmendë shqiptarë që marrin pjesë në anën e ti. Kjo do të hera e parë që përmendë shqiptarët, o shekulli i 11. Është një fakt tjetër që vonë tash edhe një studius edhe kolegi punës, është tonë dhe maheret për e bëtoj edhe një punim, përmendën shqiptarët e pet një rrethanore, kur përurohet kisha e Kotorit, po du me dalë të ashtë familjet feudale shqiptare, që ka shumë pak shënime, po njërë rëthanore përmendet arbanet shqiptare që marim pjesë në përurim. Pas kësaj arsire, formuat shteti Arbrit në vitin 1208, që ishte një principat mesitare e familjes e Progonit, si dhe para njësi politike arbrore gjatë mesjetës. Fillimisht ishte pjesë e perandorisë bizantine dhe më pas u formua si shtet nga Dimitër Progoni. Për këtë shtet ka shumë pak informacione dhe zgjati deri në vitin 1216, fundi i shekullit 13, është periudha e ngritjes së Nemanjiqve. Kufiri i shqiptarëve, arbërit në këtë rast, edhe sërbëve, ishte në Vranjë. Dhe me thonë, ne ishim me Bizant, kufiri i tyre ishte në Vranjë. Mirë po më ardhe në pushtet e Nemanjiqve, ata fillojnë zërimin drejt jugut. Fillojnë të vinë në Kosovë, mandej gjatë sundimit të mretërve dhe pasarzve të Stefan Nemanjës, ata arritën të zgjerohen, bile në kohën e car dushonit a e ka thirë vetën, e ka vetë qujtë perandor, car, ka mbrit me pushtu pëthuj se pjesën matë madhe të Balkanit. Oshtë interesant, thuhet, pse së përdojnë shqiptuatë, me thonë, oshtë kjo periuda e pushtimit pëthuj se 150 qarë, edhe në kronike, në biografinë, që djali Stefani i kurorzuar ja kushton babes Stefan Nemanjës dhe melusi ti të regon që kanë bo këta në trevat shqiptare. Thot me shkodër, me dresht, me danj i rafshum për tokë. Kurse një dokument tjetër, këta ushtarët sërbë, që i nështojshin shqiptarët, në berat për më qëfryja të mlefin e që dishë me kjo punë, thot në dokument i nxirën edhe eshtrat pe i varëve të shqiptarëve mi fy, dere aty kanë shku. Ajo që ka është me rëndësi, tash me rastin pse feudalet shqiptarë nuk duken, ose deri sa shqiptarët ishin kuadër të perandorisë bizantine, shqiptarët ishin pjesë e Bizantit si kur se krejt tjerë. Ajo është një perandori universale, ishin bulgarët, ishin sërbet deri sa undan, ishin greket, ishin gjithë. Perandoria e gjithve dhe këta ishin për perandorinës bizantine. Mirë po me ardhen e Nemanjiqve, perandoria e sërbëve me Nemanjiq, me dushonin veçanti, ishte perandori e sërbëve për sërbë. Çka ndodhi? Ajo shtresa feodale që u zhduk për 150 vjetë sa ishin këta në sundim,
u zavencu me feudal sërb. Kudo që ishin feudalet shqiptar u zavencu me sërb, dhe shkun deri aty, është e qudismi kjo vedia e shtetësis, fillun me shprengull edhe popullsin shqiptare drejt Thesalis atje, me vetmi qëllim me pristrukturën, qysh në atë kohë. Në këtë kohë është i njohur kodi i Dushanit, i cili sankciononte me dënime shumë të rënda, deri në vdekje, kush nuk konvertohej nga katolik në ortodoks pravoslav. Po ashtu, fillon edhe përvecimi i të gjitha kishave në territori shqiptare, duke i shëndruar ato në kishë sërbe. Me vdekjen e Dushanit në vitin 1355, fillon edhe dobësimi i perandorisë sërbe. Bas dekis ti, vjen djali ti Uroshi. A ti ka thonë Uroshi i dopt, ka qenë mërtet i dopt, edhe a i ka posë të rritor shumë madhë car Dushani, ose perandori Dushan, edhe a i nuk ka mujtë me menagju këtë far teritori, kështu që në skenë ka ndalë dy personalitete, Lazari edhe Tvrtko, ata e ndojnë pushtet, këto teritorit e këtyne që i kishte perandoria Car Dushanit, mirë po me gjithat ata nuk ishin as fuqishëm sa që timbonin ato teritori. Fundi i perandoris sërbe i Nemanjinsve është me vitin 1371. Në betejën e Maricës vdes vritet djali i Car Dushanit. Edhe kjo është trashëgimtari i fundit i kësaj dinastisë Nemanjinsve. Me këtu ndërprehet. Bile kjo ngjarje është ngjarja më tragjike në historinë e sërbëve, nëse thuhet të vërteta, se aty ndërprehet ajo dinastia e Nemanjinsve e jo betejë e Kosovës ose lufti i thomone që e bojnë të madhe po për qëllimet këtë tjera. Në basi ndodhë kjo, i vritet dhe djali i pësojnë disfat Maric, atër në këtë kove që dhe pak ma heret, të e po që nuk ka ndonjë autoritet fort ma të perandori sërbe, dalin familjet shqiptare edhe fillojnë më zhvillu pikpami ekonomike edhe pejdo teritorit vogla mbrin me bo shtete. Një historiografi pithojnë principata, unë jam i thori asojnë këtë punimit, atë një liber që kom botu i thom shteti i Baqa, shteti Topia i Vekshtu. Familja Kastrioti, e udhëhequr nga figura e Gjergj Kastriotit, ishte një nga familjet më të shquara feudale në Shqiprinë mesjetore. Fal Satosit ton Gjergj Kastriotit Skënderbeu, në kuptimin e familjeve fisnike feudale, familja Kastriotve del ma e njohtura dhe ajo e cila faktikisht përmes emrit të Skënderbeut është katapultuar, të themi kështu, në arenën evropiane, edhe kulturore, edhe politike, edhe sociale përgjithsisht. Natyrisht që për familjen e Kastriotve ekzistojnë mendime, hipoteza të ndryshme, sikurse edhe për shumicën e familjeve feudale shqiptare, por natyrisht ne si historian mbështetemi në ato të cilat janë më të argumentuara dhe më të faktuara me anë të burimeve. Mendohet se familja e Gjergj Kastriotit Skënderbeut ka një origjinë të hershme fisnike që në aspektin territorial mund të t'i gjenden rënjët në krahinën e Shqipërisë veri lindore, respektivisht në zonën e Hasit, për arsye se burimet e gjetura në Hungari dhe të publikuara e përmendin një familje me emrin e tillë, edhe kronisti raguzan Pjetër Lukari e përmend origjinën hasjane të familjes Skënderbeut, respektivisht Kastrioti. Po ashtu, me emër të tillë, kemi edhe në krahinën e Shkodrës, fshatin Kastrat, mandej në Tropoj, edhe në këto zona që na japin me kuptu se ky term është i lidhur dhe në nënkupton sikurse të shumica e familjeve feudale, emri familjes tregon vendin e origjinës. Natyrisht, ma vonë,
Pararësit e Skënderbeutë, respektivisht gjyshin e tij Pal Kastrioti, e hasim si zotrus të dy fshatrave, fshatrit Sin dhe Gardhi i Pashtëm në krahinën e Dibrës, në zonën e Peshkopis, edhe mandena e hasim Gjën Kastriotin, babajnë e Skënderbeutë, në rrethin e Dibrës. Ky spjegim dhe këto burime nuk binë në kundërshtim me ato që e theshën nga Hasi, për arsye se familjet feudale kanë leviz, ashtu si levizin edhe sot njerëzit për shkaqe të ndryshme, për shkaqe të punës, angazhimeve, pronave që i kanë, prandej mund të themi me kompetencë origjina e Kastriotëve është një origjinë e cila prej Hasit leviz ka Dibra dhe mandena kalon ka Kruja për shkak të pronave që i kishin dhe ata shpërngulin. Kështu që në periudhën e Skënderbeut ne Kastriotët i hasim si pronar të Dibrës në periudhën e Gjon Kastriotit dhe ma avon me Skënderbeun ato zona të cilat e kishin burimin nga Hasi, Dibra kaloi në Shqiprin dhe në Shqiprin qendrore në Krujen për shkak të pozites dhe rolit që e mori Skënderbeut mandej në mbrojtjen e Shqipërisë, respektivisht Arbërisë nga pushtimi Osman. Përveç Kastriotëve, kanë qenë edhe familje tjera të njohura që nuk kanë ndaluar nga familjet e tjera feudale të Evropës. Balçajt janë në këtë kohë faktori më i rëndësishëm në rrethonat e reja. Fillon me plakun Balça, mande ai me tre djem të ti me mas 1360 dikur dhe saj, e marin pushtetin shumë interesant të drejt të tre djemët e odhecin vendin, shtetin, jo ndarës. Këtu ka shumë qka të thuat, mirë po me gjithat, unë e kësha potencu se këta jonë se cili zgjerohet, i zgjeron teritoret, kanë bri derin kotor, kanë bri për Kosovë me rëndësime thonë e kanë siru pejen Prizrenin, kanë bri deri në Arton, ose në Vëbërt që i kanë thonë dikur, nuk e kanë pushtu në Vëbërtën, po kanë bri deri aty. Edhe aty o bo një marvesh e gjistojnë dokumente, dhe më thonë rëndësia aty në me Raguzën, Republikën e Raguzës, pasarësit e plakut bashk, bojnë marveshje që doganën që e kini pagu deri me tani, do të vartoni si kur e kini pagu edhe maheret. Dhe më thonë, kjo të regon shtetin që i ka doganat, e ka administratën, kanë bri denë bosën me luftu me fërtu në fani, përshka këtëritorit, të këtëtorit si do mësë. Kurse kur vim, një detalj interesant me mujtë sa ma shkurt një të thonë, kur vim pej, e shtirojnë pejen, është një kroat gjelicit që thotë që kur erdhën në pej, u pritën si shlirimtar me valë dhe me kongë. Kjo të regon një fakt tjetër që në ka historiografit Balkanit e sidomos slave që pretendojnë me i përvecu balçajt që ata ishin slavë përkatsisht malazez. Mirë po ata ishin shqiptar edhe u pritën si shlirimtar në pej, me valë dhe me kongë. Qka ndodhin basi eshtin pushtetin në të teritorit, në më thonë kam bridejnë dorës, kanë bri denë këtër, kanë bri denë në Vëbërt, një teritor shumë gjënë me balshën e dytë, maj fort i balshaj, ka qenë balshaj dytë. Kur erdhen pej, para prakisht me 1369, balshajt u konvertu në katolik, se dhe këta ishin ortodoks. Përshkak se pjesa me e madhe atje, ku e ka njës filimin e përhapjes shtetit, Shkodra, ndje ishin katolik, edhe më qenë shumë afer me popull, u konvertu në katolik, u konvertu në për një arsy përshkak se mushkë put edhe në pikpami kështu psikike pe ati terori që kanë pas pe ortodoksis pravoslave, kalu në katolik. Historia Shqipërisë mesjetare u shënua jo vetëm nga konfliktet e jashtme, por edhe nga rivalitetet e brendshme dhe nga luftra për pushtet mes familjeve fisnike shqiptare. Këto mos marveshje të brendshme shpesh rrotulloheshin rreth kontrollimit territorial. Në vitin 1385
Balsha i dytë lufton me Karl Topin dhe vritet, për arsye se këta kishin prona edhe në pjesën jugore, dhe për t'i bashkangjitur pronat e tyre prej veriut, ju duhej Shqipëria e mesme, që ishte Durrësi, dhe vinë në konflikt me Topiajt. Është vërtet që shqiptarët kanë luftuar me zveti, sidomos kruart në pyetje territori. Balsha, që kishin më i fortë, Balsha i dytë, ka pas probleme të vazhdueshme me territor me Karl Topin. Edhe në një moment i sulmohen pronat, edhe ky e ka ndi veten atë as të fuqishëm, sa me një numër shumë të kufizum të ushtarve, del me luftu me Karl Topin, me shtetin e Karl Topis, përkatësisht me Karl Topin, edhe kur dali në fusha e Savrës, është një fusha e Savrës, edhe kur përballën, dalin bar për bar, ky befasohet çka shehën dhe orës, që ka me ndu një kundërshtar jo të fort, po në anën e kundër të shetë zi prej ushtërisë osmane. Karl Topija, për me mujt Balshën, i ka marrë ndim, osmanet që ishin Macedonisë, se kanë bet pej betes Maricis aty, edhe ky hin i pa pregaditur në ato rrethana, edhe vritet. Dhe me thonë, ky është i pari i maj madhi i Balsha që i ndodhë kjo tragedi, fatkesisht me shqiptarve. Edhe ky Karl Topija, që është tash familja, po ashtu shumë e njoftun mesjetare feudale, e shetë që mbas të aktit që i ndodhi, do më thonë, këtë lupë si vratë Balsha, e kupton që shumë shpejt ka mjarë koha dhe ti, edhe ajde të pushtuar. Edhe kështu shumë shpejt i ndodhë dhe ati. Përveç rivalitetit, familjet feudale lidhnin edhe aleancën e mes tyre për mes martesave. Njëra ndër familjet më të njotra ishte e Arianitëve, Gjergj Arianiti, ishte edhe babai i gruas së Skënderbeut, ishte një familje që kishte zonat e veta në pjesën jugore, në rrethin e Librazhdit të sotshëm, që mund të themi ashtu, nishin edhe me emrin si Golemi, për faktin se ishin kusheri Mojsi Golemi, Gjergj Arianiti, prandaj shpesh quhen edhe Arianit Golemi. Gjergj Arianiti ishte një pronar tokash, një fisnik, për arsye se e thash në fillim të prezentimit, ligjerimit, elaborimit të këtyre çështjeve, që feudalet kryenin martesa brenda rangut të tyre, ata e ruanin atë pastërtin shoqërore, ta quajmë kësisoj, edhe Skënderbeu ishte i martuar me vajzën e Gjergj Arianitit, me Doniken ose Androniken, a i kishte 8 vajza dhe kryesisht i kishte të shpërndara të feudalet tjerë. Për shambull, Gjergj Arianiti 3 nga vajzët e tira i kishte të tia i kishte martuar të Dugagjinet, një e kishte të Gjergj Kastrioti Skënderbeu, tjetërën e kishtë të Balshaj, disa tjera njërën e kishtë të martuar edhe për Stevan Brankovicin, Angelinin, ma dje ato sërbë të kanë shpalë të shendë dhe ja kanë dërtuar një manastir, për faktin se ishte e martuar për Stefanin e Verber, e kështu më radhë. Pra, Arianitet, emri Arianit në kuptimin etimologjik me ndodhë se është me origjinë shqiptare ose ilire të hershme, një familje e cila kishte luajtur rol të rëndësishëm në historinë mesjetare të Shqipërisë. Edhe Dugagjinët ka qenë një prej familjeve kryesore feudale të Arbërisë. Familje Dugagjini, jo një familje fisnike mesjetare, emri tyre është kompozit, faktikisht mbi emri, është kompozit prej një emrit personal Gjini dhe një titullit mesjetar Dux, që do të thotë princ. Pra, kompozita, bashkimi i emrit personal Gjini me titullin Duk, na ka jap mandej mbi emrin Dugagjini. Dugagjinët ishin një familje që kanë origjinën e tyre shumë të hershme. Disa pretendojnë se gjatë kryqëzatat janë ekspeditat të cilat janë ndërmar të organizuara nga kisha, nga papati, për të luftuar për hapjen e arabëve në lindjen e mesme, e ma vonë edhe të turqve, dhe normanet ishin
një populat me ardhje nga veriu, vet fjala në kuptimin etimologjik norman, dhe tët i ardhur nga veriu, njëri i veriu, ata kishin kryuar një mbretri dhe në udheqin e papatit i udheqin kryzatat, kështu që disa kanë pretendime që duga gjinasit t'i lidhin me originin e tyre normane, mirë po faktikisht duga gjinasit jonë familje që është e logjikshme dhe e besueshme në bazë të dokumenteve që origjina e tyre është autoktone, vendase, edhe ata ishin pjesëmarrës në të gjitha ngjarjet historike që kanë ndodhur në këtë historinë e Shqipërisë mesjetare, jonë pjesëmarrës në kuvendin e Lezhës, jonë bashkëluftëtarë të Skënderbeut, ndoshta ndonjëherë edhe kundërshtarë, shtrirjen e tyre vetë emri i krahinës përëndimore të Kosovës e sot me Dukagjinës e Rafshi Dukagjinit, është i lidhur me pjesëtarë të kësaj familje. Ma vonë, gjatë sundimit të Perandorisë Osmane, një pjesë e familjes Dukagjini islamizohet dhe prej tyre mandeje kanë originën familja Mahmud Begollajve, edhe Begollajve të pesë, edhe të tjerëve të cilët me pranimin e islamit mandej e ruajnë rangun feudal, por si pas kritereve kulturore të këtyre Perandorisë Osmane. Një personalitet i njohur i kësaj familje ishte Leka i III Dukagjinëve, bashkohës i Skënderbeut. Ai mori pjesë në kuvendin e Lezhës, po gjatë kohës kanë pas ndonjëherë edhe mos pajtime, këto mos pajtime zakonisht kanë lidhë për shkak të territorëve. Se Skënderbeu ka desht me shtrijat autoritetin, që shërmarë kuvendin e Lezhës, ata kanë desht me rujt një autonomi, kanë pas edhe probleme, sidomos me Danjen, kur vritet Lek Zaharia. Dhe e familje fisnike shqiptare, e ndodhë një tragedi për Jerinën, një bukuroshe që krasoj me Helenën e Trojes, a e ka qenë princesh e dashonume në këtë Lek Zaharin, po Lek Dukagjini nuk u pajtu me paktin, ka desht me marë, edhe është bërë një dy luftim mes Lek Zaharis edhe Lek Dukagjinit. 105 shqiptarë janë vranë në dy luftim për kush po fiton, edhe Lek Zaharia nuk o vra aty, po është vra në basë në një pritë që ka bo Lek Dukagjini. Është interesant, e vërtetë kjo, edhe e vretë. Se pranon, po e vretë. Mandej dhe problem thonë që Skënderbeu ka dorë, e në basë dhe se Lek Zaharis, si kjo Jerina e Bukur, shkon në Sardelje, edhe vendosë të njetën me kalu në Kish, më su martu kur, edhe dhe për gjallë saj ka thonë, kur do që vdes me mqu në Shqipëri në Danjë, se qendra e kësaj familje ka qenë në Danjë, edhe me më varos pranë të ati i dashurit. Të më thonë është një gjare interesante që të regonë dhe paka shumë edhe rëthanat dhe ku kanë shku ka herë shqiptartë me zvetit. Për Jerinën e Bukur, më vra shumë, më bo problem. Ma ndej ka ndodhë ajo ma e keqa që Venedikasit nga portë me shqiptartë se shpesh për nga trojnë që ka pasë qëndrim të mirë zdo herë nga ka ndimu është sërë të vërdet shumë rase ka bo probleme. Për shkak se ka bind nanën e Lek Zaharis që Danjen t'ja dërzoj Benedikut. Edhe ja dërzojnë, Skënderbeu nuk e pranon, për të pjesë e lidhës Lezhës, fillon edhe lufta, edhe më thonë del një problem shumë i komplikum. Në anën tjetër, Lek Dukagjini është Leka i III Dukagjini, një pjestar të cilin ne njofim në bazë të kanunit, që ishte një drejtë zakonore e Shqipërisë verilindore, zonave të malsisë madhe, krajinës e mirëdites edhe zonave të tjera, që shërbente për ta rregulluar raportin ndërnjerëzor, raportin social edhe shoqëror në mes të asaj popullate. Pra, Dukagjinasit na e kanë lënë kanunin, familja Dukagjini, edhe na e kanë lënë emërtimin, toponimin e rafshit të Dukagjinit. Muzakajt ishin themeluas dhe drejtuas të principatës e muzakajve me kryeqendër në Berat.
Edhe muzakajt ishin një familje fisnike, feudale, shqiptare, që zotran të pronat të mdha në Shqiprin jugore. Termi sot shem geografik mizeqeja, mendohet se rjedh nga familja muzakajve, për arsye se ata zotranin këto fusha e mizeqes, jon toka më pjellore e Shqipëris, naturisht gjatë periudhës mesjetare ka qenë tokë moçalike, mirë pos, ma avon me lorizimin dhe me tharje në atyre zonave, ajo është qëndru në një hambar të Shqipëris. Pra, ka po Australia dhe në atë periudhë dhe tani. Mzakajt kanë mbajt lidhjet e tyre me Bizantin, por arsye se kanë qenë të besimit ortodoks dhe njohurit respektivisht të dhënat ma autentike për muzakajt i kemi nga kronika e gjën muzakës, një pasars i kësaj familje, cila pas pushtimit Osman detyrot një pjesë të migraj në Itali. Gjën muzaka në vitin 1510 e shkruan një memorje, quhet memoria e shtepisë muzakajve, është zbuluar nga një autor gjerman Karl Hofi, dhe ai thot se familja e muzakajve kishte në zotrim Tomoricën, Mizeqen, zonat të mdhaja, dhe ai e shkruan këtë memorje për t'ja u përkujtuar pasardhësve se kush ishin ata, për arsye se ata tash kishin dalë në migrim dhe qëndronin në Itali, prandaj ky e shkruan këtë memorje përkujtues për familjen e tyre. Njëri ndër Theodor Corona Muzaka, nga pjestar të kësaj familje, zbashku me ushtrinë e vetë, merë pjesë edhe në betejën e Kosovës, gjithë që të regon në betejën e partë Kosovës edhe aty vritit për potencialin luftarak dhe këtë rolin që kishte si familje e madhe feudale shqiptare, jonë prezent edhe në luftrat në përkrajet e Skënderbeut kundër Perandorisë Osmane, pretendojnë se kanë lidhje edhe me parandorët bizantin, kështu që jonë një ndër familjet më të dalluara të mesjetës arbrore. Ardhja e Perandorisë Osmane në Ballkan shënon një kthesë të re në historinë shqiptare. Sulmet e ushtrive Osmane për pushtimin e viseve shqiptare nisën në mesin e viteve 80 të shekullit 14. Ka shumë familje feudale shqiptare në këtë territori shqiptar që pas dekës Dushanit u ngjallën, qliruan territore, e bën një pushtet, mirë po fatkeqësisht ajo që ndodhi është pikrisht në kohën, unë e kam një mendim e kam thënë dhe publikisht, se pingatrojnë ka do gjona, pikrisht në kohën kur ishin të shtete shqiptare të u zhvillu, ndodhi kjo me Andorinë Osmane. Edhe kam shpejt një mendim që ardhja e Perandorisë Osmane në Ballkan, tash po flasim për shqiptar, ish duki me ardhjen e Perandorisë Osmane në Ballkan e treva shqiptare, u zhduken shtetet shqiptare në embrion, ishi shtetet në embrion, edhe më ndej u dasht 500 vjet me pritë për ardhjet e pavarësia. Se unë e kom një mendim që mos kishtë ndollë kjo, karta e Ballkanit do t'ishtë ndryshe. Balçajt ka liftu me topia, e ta, po me kohë gjatë, si këtë popuj të Balkanit, kishte dalë dikush që i kishti, do më dhonë këtë teritorët, në shqiptare në kuadrë të një shtetit, mirë po, erdi një superfuqi, edhe ne mandej ajo rezistenca, tash me dalë të kastriot, që nuk ka ndonë në Evropë, është bo rezistenca atë që madhe, sa që Skënderbeu o ko një mburoj që e ka mbrojt Evropën. Pinjall të këture familjeve, jonë prezente deri në kohrat e sotme, mirë po jo në kuptimin e privilegjeve, rolit edhe atyre rëndësis që kanë pasur, për faktin se disa dhe shuhen, nuk lojnë trashëgimtar, mirë po ka interpretime, ka të dhënat e historisë gojore që i kanë ndrumë bjemnat, jonë me martesat e përzira, jonë asimilu, për shembul, po
por roli i tyre thash ka qenë varësisht në varësitë e parandorive ose mbretrive që kanë sundu. Për shembull, e përmenda rastin e Dugagjinëve, të cilët e pranojnë islamin dhe e vazhdojnë rolin edhe në kuadrët e parandorisë osmane, por me një emër të tjerë, me emra të tjerë dhe natyrisht fati i tyre ka qenë i lidhur edhe me fatet e perandorive, prandaj me rramjen e perandorive, atëherë bjen edhe roli rëndësia. Me kalimin e shekujve, perandoria osmane forcoi kontrollin e saj mbi Shqipërinë. Familjet feudale shqiptare, dikur të fuqishme, filluan të zbehen në mjegullën e kohës. Familjet fisnike mund të jenë zhdukur, por jehona e tyre kumban në shekuj. Periudha e tyre, e njohur si periudha skënderbegiane, është një prej epokave më të lavdishme të popullit shqiptar.